Mirë, le të ndalemi pak pikërisht tek numrat. Numrat të cilat na tregojnë, por ne kemi mundësi që të interpretojmë më pas edhe të sjellim si diskutim në programin People, alfabeti i madh i gjuhës shqipe, po ndërkohë analfabet të cilët zbuluan statistikat e censusit për vitin 2024, se kemi 48.000 analfabet. Çfarë mund të na sjellni far forme edhe ky alfabet i ri, alfabet i ri? Pra ky fjalor i ri, patjetër edhe tek këta individ, a mund të ketë ndonjë ndryshim pse vuajmë ne ende sot për një numër kaq të madh të analfabetëve në Shqipëri, ndërkohë që edukimi është falas. Do kemi mundësinë ta diskutojmë me Teuta Toskën, gjyqtare pedagoge, mirë se vjen. Rigel Xhemollari, aktivist nga qendresa qytetare, mirë se vjen Rigel. Do të kemi gjithashtu edhe lidhje Skype pas pak. Megjithatë, si keni parë ju pikërisht këtë numër të analfabetëve në Shqipëri? Edhe më pas, sa mund të ndikojë alfabeti i ri tek në përmirësimin e fjalorit? Nuk e di se çfarë metodologji është përdorur për ta cilësuar dikë si analfabet, sepse ne sot shkruajmë dhe lexojmë në dy mjete të ndryshme. Domethënë edhe me dorë, edhe në mjete elektronike. Qartë. Domethënë një njeri mund të ketë probleme të shkruajë me dorë, por ne e dim shumë mirë që thuajnë se të gjithë kanë një mjet elektronik në dorë. Që do të thotë a shkruajnë ata mesazhe në celularët e tyre? A lexojnë ata mesazhe në celularët e tyre? Apo mund të dërgojnë një mesazh zanor? O lexojnë titrat? Domethënë ideja është çfarë metodologji është përdorur për të quajtur analfabet, sepse të thuash analfabet do të thotë nuk di të njohësh shkronjat. Për mua problemi më i madh është analfabetizmi funksional, do të thotë të lexosh dhe të mos kuptosh atë që lexon. Sa kemi si këta? Apo tash këtë. Të na i tha pista. Këtë. Domethënë test. Ky është një test tjetër. Shikoj. Se Rigel. Sot, domethënë ditën e festën e alfabetit e festojnë sipas pisës, rreth 200.000 të rinj në Shqipëri janë analfabet funksional. Këta vetëm në shkollat e mesme dhe në arsimin para universitar, ku testi PISA ka bërë, si thua, pilotimin e saj, apo ka bërë matjet e saj, dhe sigurisht 48.000 na i tha dhe censi që janë total, jo funksional. Pra nuk din as shkrim dhe as këndim. Nuk po fusim pjesën digitale, por po fusim për kufizimin e analfabetëve. Këndim do të të lexosh. Ashtu siç e kemi mësuar. Po, dhe normalisht që strukturat e shtetit tonë, instati dhe ekspertët e instatit e kanë identifikuar, pra nuk e kemi identifikuar ne këtë gjë. Edhe ju e merrni pa dyshim. Sigurisht. Pa kritik. Po tani unë nuk jam gjuhëtar, unë marr unë metodologjia nuk është shtetit tim. Nëse institucionet e shtetit tim më thonë që ka kaq analfabet, okay, po të thoshte një organizatë. Se duhet të ndryshojmë mënyrën si votohet pastaj. Një organizatë apo diçka. Por nëse ka 48.000 njerëz që nuk lexojnë dhe nuk shkruajnë, do thotë feta e votimit nuk din. Nuk lexohet. Ndoshta mund të jetë një do bëjmë gisht prapë tani. Ne kemi pasur 80.000 mund të jetë në një palë zgjedhje, para dy palë zgjedhje kemi pasur 80.000 vota të pavlefshme. Kështu që kjo mund të jetë një indikacion, s'kan kuptuar. Mund të jetë një indikacion e pavlefshme është quajtur edhe nëse X i ka qenë jashtë kuadratit. Po patjetër, por që nuk mund, pra nuk mund ta lutojmë. Ose në një gjë abstenuar me qëllim. Ne besojmë institucioneve tona që sot kryeministri shpalosi atë propagandën e tij kuqezi, festoj me së bashku me disa ministra, të cilët përballë disa nxënësve gënyen në mënyrë skrupuloze. Unë ndoj që pak ju ishit i përfshirë në një nga tryezat sot, dhe njëra nga ministret tha që në klasat e para sot bëhet inteligjencë artificiale, në klasat e para bëhet kodimi. Ndërkohë që Ministria e Arsimit na thot që raporti nxënës kompjuter është 20 nxënës me një kompjuter sot në situatën aktuale. Ministria e Arsimit na thot që vetëm 5% e shkollave kanë wireless internet. Atëherë si na doli inteligjenca artificiale në këtë shkollë? Pse duhet të gënjejmë ne? Ne duhet të pranojmë nivelin e padijenisë që kemi ose nivelin e ignorancës që kemi dhe nivelin e infrastrukturës që kemi. Duke pranuar këtë, atëherë mund të nisim dhe mund të ndërtojmë mbi këtë. Po nuk pranuam këtë, atëherë do shkojmë në ngjarje të tjera. Qartë, në fakt unë kam parë video reagimin tënd, edhe shkrimin, gjithashtu, për të cilin kishe prekur në një moment fëmijët të cilët qeshni. Personalisht, ishte pjesë e videos, nuk e kam montuar. Personalisht, do kisha patur shumë dëshirë duke i njohur dhe aktivizimin tënd që ta kisha distancuar nga fëmijët për një arsye. Fëmijët nuk kam pse të qeshin vetëm me një fjalë, po do doja që regjia ta jepte gjithashtu.
do kisha patur shumë dëshirë që ta distancoje fëmijën sepse kurse distancon ministri dhe përmend Partinë Socialiste në një takim me Kalamajt, atëherë si mund ta distancoj unë? Pra, unë e kam marr copy paste nga ministria Manastirliu videon, pra nuk e kam bërë unë videon. Ajo video, atëherë, në atë video dhe në atë moment për cilin ti ke prerë ku unë kam qenë duke moderuar kuvendin e të rinjve. Në këtë rast, në atë rast nuk ka qenë absolutisht në asnjë moment zonja Manastirliu prezente. Jo, e ka marr nga Manastirliu videon, aty ka qenë ministria Muzhaqi, e cila ka folur. Me regji siç e bëjnë këto normalisht e nxjerrin. Me regji. Unë do kisha shumë dëshirë sepse e njoh edhe kapacitetin tënd dhe e di që për te anëve politike. Që të shkonim tek përmbajtja dhe forma dhe kushëndzori i videon. Tani, pra, a je dakord që ka inteligjencë artificiale? Më mirë qëndrojnë dhe në korrekt. Ose më thuaj të pak të mirë si moderator. Unë kam qenë në klasë, unë kam qenë në klasën e parë që të shkoj dhe kuptove, jo, unë kam qenë në klasën e parë në një shkollë që kuptoi rënë inteligjencë artificiale. Kupton çfarë do të thënë? Si moderator që bëre pyetjen. Bën një kalaman në klasën e parë inteligjencë artificiale. Çfarë do të thënë? Rigels, në të gjithë atë... është ministre, më thënë e paguajmë gjith... atë, paguajmë 3 milion. Në të gjithë... Unë dhe tje paguajmë 3 milion atë njëri, që të... Në po diskutoni, më falë, në ditën e alfabetit po diskutoni për qështjen e... Ditën e sotme ka qënë kongresi... Për qështjen e... Se si është prejhur... E po ka digitale dhe gjuhë Shqipa. Kjo ka qenë një ndërbisedë. Do të thonë nuk ka vlen them unë që të diskutoni për mënyrën se si ka folur dikush apo një tjetër. Jemi në një ditë festive, nuk e di, dhe për mua vendimi për të përfshirë në kuvend. Po pse nuk ka si arsye? Teknologjia është një gjarje shumë e rëndësishme. Menjëherë pas fjalorit të diskutosh teknologjinë për mua është një gjarje shumë e rëndësishme. 16 vjet më parë, Fishta, Gurakuqi, Mjeda, politikanët asaj kohe sakrifikuan pasurinë e tyre, pronën e tyre, karrierën e tyre, që lanë, jetën e tyre, që ne sot kemi këtë alfabet dhe të kemi këtë standard që kemi. Politikanët sot që bëjnë festa, kanë marrë pasurinë tonë, kanë marrë pronën tonë, edhe kanë humbur jetë njërësish për interesin e tyre. Mos i voto, Rigels. Po them që s'ka asnjë arsye për të festuar. A më the, ka arsye për të festuar? Po jo, s'ka arsye për të festuar. Arsye për të festuar. Arsye për të festuar dhe për të mbrojtur unë gjuhën shqipe, patjetër që ka. Edhe alfabetin asaj e kësaj gjuhe. Fjalorin. Sepse ne të dy sot po komunikojmë në shqiptologji, flasim në anglisht. Nëse ne të dy do kishim folur në anglisht dhe ndërkohë do kishim një prejardhje shqiptare, kjo për mua do të ishte për të qartë. U shfaq fjalori? Pra si një vepër e madhe që po, ka ardhur. Po, faza e parë e hartimit të fjalorit. Kush e ka bërë fjalorin? Shiko, këtë pyetje e ke për Florën apo për mua? Për ju, për të dy. A po ke për publikun? Se s'po kuptoj unë. E kanë bërë ekspertët albanologjistë, të cilëve një vit më parë ju vu Chelsea dhe i përzu nga albanologjia me vendin qeveri. Kam mundësi të mos flasësh për gjëra në mënyrë fasak, të lutem. Jo, unë jam konsultuar me gjithë albanologët para marrë. Të gjithë ata ekspertët? Po, të gjithë. Të lutem, tani janë në gjykatë, tani janë në proces me ta përballë ministrisë të lutem zotëri. Dhe janë të gjithë pjesë e ekipit, janë të gjithë na kanë dënimin e shkencave tani. Si ku ku të shon çelzi nuk e kuptoj. Kanë marrë nga albanologjia dhe i kanë futur aty. Ku? Ku i kanë futur? Në akademinë e shkencave. Po të gjithë ishin ku ta gjithë të futëm në akademinë e shkencave. Ta gjithë po ata zdonin, pse si duan. Kush janë ata që zduan? Ata që zdonin. E kishte plot sallën, e kishte plot sallën me gjithë gjuhëtarët atje. Ai ka marrë me zdor. Shiko, ne jemi në gjyq. Kush? Ne, së bashku me albanologët. Apo mirë, në rregull, në rregull. Albanologët. Tash, a ka mundësi të flas për ekipin? Nëse do të mbrosh, unë në gjykat. Shiko. Domethënë në detyrën time Rigelsi e di shumë mirë që unë se kam problem as të ballafaqoj as të diskutoj, po unë nuk jam aktori i kësaj ngjarje. Unë pse mos gëzohemi për frytet e një pune. Jo, nuk jam aktori i kësaj ngjarje me shumë kënaqësi do të isha dashur madje me shumë dëshirë nëse vërtet Rigelsi do ta kishte padur kaq të rëndësishëm për të dalë dhe për të bërë një bisedë përballë me zonjën Muzhaqi apo cilin do ministër tjetër, jam i gatshëm, e ja t'juftoj të dy palët dhe bëjeni debatin. Jo, unë jam por unë nuk jam politikan. Por unë paguaj politikan. Jo, politikan nuk je, po ti po flet si politikan. Jo, unë s'po flas si politikan. Jo, ti po flet si politikan tani, sepse ti po e politizon bisedën. Kjo çështje. Ti po e flet, ti po flet si politikan. Palët politike më shqetëson se si sillen. Tani, nëse unë nuk njoh se si referon një politikan, atëherë më vjen keq, po më vjen keq që ke ardhur në programin tim. Po, ti më ke ftuar. Do ndihesha unë i ofenduar.
pastaj. Do më ofendoje mua që pas kaftuar dhe nuk di kam do të ndakam se kush ne dikush si politikan dhe si kush jo. Dhe unë të kam ftuar jo për qëndrimin publik, unë të kam ftuar për reagimin e 48.000 analfabetëve për cilën ti mësole, dhe ti më hen sot në Trujezë, unë nuk e kam problem të them, Rigels, reagimin tënd e kam ndjekur, mua nuk më cënon, nuk më ke prekur mua. I vetmi koment që kam është për ata fëmijë. Ata fëmijë të cilët janë aty, kanë zgjedhur vetë, apo me detyrim, për sa kohë që kanë qenë aty prezent, këmbët fëmijët i kanë, sot ka qenë një ditë pushim, absolutisht, edhe dim shumë mirë që nuk po them që nuk është përdorur asnjëherë nga politika, sepse është rasti i parë. Ju si gazetar nuk duhet që t'i lejoni fëmijët që të gënjejnë nga politika, dhe unë si aktivist nuk dua t'i lejoj fëmijët të gënjejnë politika. Ne bëjmë punën çdo ditë. Dhe këtë reagim kam bërë që i gënjeu. Unë sepse të dhënat e ministrisë janë të tjera. Unë punën time e bëj çdo ditë dhe dal çdo ditë të bëj opozit kur ti nuk e ke bërë opozitën. Domethënë tani për këtë të jemi të qartë. Dhe arsyeja pse kam zgjedhur që të isha aty dhe po dëgjoja atë bisedë, nuk të sigjetova dhe nuk të drejtova, të thash që ishe rastësisht moderatori asaj Trujeze, nuk e kam fare me ty dhe okay. Ishe në nivel shumë lart se ç'ishin folësit asaj Trujeze. Qartë. 48.000 analfabet. Pse mendon ti që kemi një numër kaq lart? Po. Atëre, kjo ka ardhur si pasojë e tranzicionit, i cili ka qenë një tranzicion jo i lehtë për shqiptarët, ka ardhur si pasojë e nivelit të varfërisë që ka pasur Shqipëria, ka ardhur pra ka pasojë ka arsye sociale, ka arsye të ndryshme, të cilat kanë sjellë në një moment kur ne kemi matur numrin e popullsisë, një nivel të tillë, jo se më përpara ka qenë ndonjë diferencë më me ulët, pra tu kemi qëndruar, por nga që ka është rritur numri i atyre që kanë emigruar, atëherë numri i atyre të cilët janë analfabet është më i lartë në raport me me popullsinë. Kurse ata që janë analfabet funksional, ata kanë një problem më të madh, siç e tha dhe Zysha, që ata shkojnë në shkollë, mësuesit harxojnë kohë me ata, ata harxojnë kohë me shkollën, prindërit e tyre shpenzojnë për shkollën dhe ata dalin nga shkolla duke mos kuptuar gjërat që PISA kërkonte. Nuk kuptonin matematikën, nuk kuptonin distancën mes dy pikave, nuk kuptojnë kur shikojnë një foto dhe t'japin kuptimin e saj. Nuk kuptojnë elementë të cilët lidhen me praktikën mësimore. Pra, ne kemi bërë edhe disa pyetësor me profesor të gjuhës dhe profesor të universitetit. Dhe thonë, ka dhe studentë analfabet funksional. Pra, ata që vinë, ata i marrim ne nga këta, nga gjimnazit, që qa universitet. Mund mos dalin nga universitetit, mund mos diplomohen. Ndoshta dalin, po ndoshta diplomohen, ndoshta bën deputet, se nuk do një që ta kalende. Do të kaloj edhe, do të përfshin bisedë edhe sa Zangurin, inxhinierin, i cili ka reaguar po gjithashtu në një status, ju shkruani, inxhinier, mirë se vinin bisedë. Ju shkruani përse gjuha Shqipe është gjuhë e natyrës, mbase dikush duhet ta di, përse 2300 fjalë një rrokshe të saj shpjegojnë gjuhën e latinit, të helenit, të romakut, të indishtes, po deshët, fët e fët ik, fjalë në indisht, por që e lexon çdo shqiptar sot. Si kundër thot shkolla Arbëreshe dhe Dimitër Kamardës, apo e Jeronim Deradës, përse gjua mbahet dhe ruhet ende të një popull që duhet të shpallet monument historik dhe të ruhet nga Evropa dhe bota, 1.4, përse kjo gjuhë është sulmuar si asnjë gjuhë tjetër, 1.5, përse te kjo gjuhë 2300 fjalët një rrokshe nuk ka nevojë për shpjegime akademike të sotme ku me pak kujdes dhe më i paditur i zbulon fuqinë e shpjegimit të saj. Në pikën e 6 ju thoni dhe të tjera i gjeni në këtë libër ku mendimet e autorit shpërndahen falur vetëm të lexohet që së bashku të dim te kush ikim dhe si do ecim. Po lexoni si nuk e kuptova? Është reagimi i në Facebook Sazanit, po. Ah, okay. Në... s'po e kuptova. Jo, reagimi në Facebook. Është reagimi në Facebook. Fot e fot ik. Që se është në indisht kjo inxhinier? Kjo si fjallë është po në gjuhën indiane, fët e fët bëhet fjallë për njerëzit që kam vdekur dhe duhet që ekziston një termi tjil, fët e fëtik, që do të thotë që për 24 orë gjenazeja duhet dali, sepse kthehet në kërë. Por fët e fët, kur e ndanë, nuk përkthehet, nuk shpjegohet nga pikpamja etimologjike me gjuhën e parë indo-gjermane. Jo, përkthehet dhe etimologohet nga gjuha shqipe. Edhe këtë e në fonë, Dimitër Kamarda, Jeronim Derada, shkolla Arbëreshe që quhet, që gjuha shqipe bën lidhjen
është para gjuhës helene dhe romake, dhe bërë lidhjen me disë gjuhëve latine dhe romake me gjuhën indishte. Bilebileja në ca raste e gjuhë proto-indiane. Pra, dhe kjo është një shembull që këta e kam gjetur vetë, ka dhe shumë shembull tjerë. Pra, gjuha shqipe është një gjuhë parake, dhe populli jonë është ai që ruajti, e mbrojti, e zotron sot. Që nga fillimet e veta, filleset e veta, kur ishte gjuha një gjushe, edhe deri më sot. Dhe me gjuhë një gjushe. Ka një, ata thonë për shumë Hani, George von Hani thotë që 235 fjalë të gjuhës shqipe një rokshe e bëjnë gjuhën e botës nga e para. Nësa Schneider thotë që ati e ke i libri vetë një konsul, inxhinjer dhe i, edhe Hani inxhinjer, kujdesë, George von Hani inxhinjer, edhe Schneider inxhinjer topograf, a i pari Hansi inxhinjer geolog, kujdesë, dhe ky Schneideri, konsul frances për perëndorinë turke, ka studiuar dhe ka ndërtuar edhe në Shkodër, martuar me një shkodrane, dhe i kushton këtë libër gjua e pelazge e humbur. I kushton këtë libër dy gocave të veta. Dhe ati e thotë që 830 fjalë të gjuhës shqipe janë një rokshe dhe e bëjnë gjuhën e botës prapë nga e para. Dhe unë pasaj me studimet e mia kam me të kam gjetur që shumë fjalë të gjuhës shqipe nuk kanë nevojë për shpjegim. Ja, ta pyesim pak edhe të utën në lidhje me fute ik? Fute fut, në tjesë. Urdhëra? Nuk është ku e ditë? Jo, të pyet. Të utën është aty? Po, se nuk është hera parë një përbrave me zotin Sazan Guri. Dhe zotin Sazan... Është e për shumë, apo është për shumë. Po, është e për shumë. Përse, sepse unë besoj, Flori, që një nga arsyet, sepse njerëzit sot kanë probleme me leximin, është se njerëz si zoti Sazan kanë shumë sukses të publik. Për çfarë do të thotë që ka sukses? Pikërisht për faktin se njerëzit janë larguar nga leximi, ide të vërteta, nga shkenca, edhe për këtë. Pra ju thoni që manipulon, nuk thash manipulon. Thash që ai ai vlerësimet e tij personale, fantazitë e tij konsideron të vërteta. Por nuk janë shkencë. Dhe këtë gjë unë ja kam shprehur zotit Sazan disa herë. Po. Dhe sigurisht ne qëndrojmë të dy në pikpamje të ndryshme, por fakti që ju qeshni tregon që nuk është shkencë ajo që zoti Sazan thotë. Jo, unë ndjes, unë qesha, do të them pse, jo vetëm ti, jo vetëm ti, e interpretova gabimisht. Qeshin kameramanin, qesh Gelsi, qesha unë. Jo, unë qesha se nga trofa unë fjallën, po fotik, thot është fjallë një indisht, është, pra, po, shiko, është një gjuhën indiane. Mund të ndodhë, pa diskutim, që të ketë grupe tingujsh të cilat në mënyrë rastësore përkojnë me të gjitha gjuhët e botës. Pa. Sa fjalë të shqipes përkojnë me greqishtën? Dhe ne qeshim edhe gajasëm, e çfarë do të thotë kjo? Mm-hmm. Që ne u kemi marrë atyre, po ata na kanë marrë ne? Nuk gjykohet kështu. E dëgjon ti dhe fjala që ka e ngjashme me një fjalë të anglishtes, frëngjishtes, gjermanishtes, edhe thua jo, ne e kemi marrë prej tyre ose ata na nuk gjykohet kështu. Po përdor sepse, pak shtektimi i një fjale. Inxhinieri po e përdor pak edhe për biznes, se po shet një libër. Nuk e thash të gjë. Po ta Nuk e tha, po unë po ju pyes. Okej, atëherë po them që domethënë gjithë grupi i njerëzve si puna e Sazan, Sazani nuk është vetëm. Ka dhe të tjerë e përdorin këtë gjë sepse pëlqehen nga publiku. Domethënë dhe gjitha kjo është një drogë që jepet publikut për ta mashtruar dhe për ta lënë larg librave. Një drogë mashtrimi. Po patjetër i pëlqen të dëgjoj një gjë që kuptohet shumë shpejt nga publiku, është një gjë pëlqehet më shumë se sa të nisun të shpjegoj tash nga është origjina e fjalës dhe fët me qëra fjala është një onomatope në shqipe. Absolutisht, po. Do të thonë imitim i tingujve, edhe tash edhe ajo, ndërsa ik ka një burim kryesisht tjetër, është një folje. Tash mund të qelloj që rastësisht na qen ka dhe kjo në Indi. Po patjetër që është, por nuk mund të jenë nuk mund të kenë barazi. Po, inxhinier, po, të lutam. I drejtojmë zonjë një steut. Pa tjetër, kam ju dëgjoj. Pa tjetër me të. Juve nuk e bëni do të integrimin, sintetizimin. Edhe jo ju si mos përdorni fjalë të huaja, zoti Sazan. Integrim, sintetizim, fjalë... Janë fjalë të huaja, nuk janë të shqipes. Për gjo, gjo fjalë e huajti, e ka burimin ke shqipja, po ju nuk lejoni që ta analizor dhe në detaj. Sepse kur thua fjallën rekomendi... Qa ishte kjo fjallë, më falë, se nuk e gjovë?
Po prit pra prit, po prit a dëgjoj. Po duhet të të kuptoj, zoti Sazan. Po dëgjoj pra dëgjoj, dëgjoj. Në fund fundit, po ti ishe e mirë, ti nuk ke bërë gjyqtarë, se ne jemi me 10 në gjimnaz. Po, ti ke qenë me 5, me 6, se bëhesh inxhinierë, po. Kam frikë se më ngatërron me dikë tjetër. Edhe jo rastisht tash ja. Kam frikë se më ngatërron me dikë tjetër, se un kam qenë studentja më e mirë e Brezitit. E kam zgjedhur gjuhësinë sepse dua gjuhën shqipe. Edhe një herë. Jam nga Elbasani dhe ndjek Kristoforidhin. Ti nuk ke metodologji ti më, nuk ke. Po asë ju shëtë i sazanë s'keni metodologi, ju keni fantazi. Gjo, po ju dëgjoj farë mirë. Dhe po u përgjigjem si pas asaj që ju thoni. Se te që Napoleon Bonapartit e ti, ke bërë namin ti, që Napoleon Bonapartit... Po më nga të rëndit dikë tjetër, nuk mërë me Napoleon Bonapartit. Prit, kur të doli pullum gjupi pasa, e tha që Napoloni... Nuk më ka ndajnë për... Janë shqiptar, e pranove beun ti, a ga intente, e pranove. Kërësha, kur ke thënë ti, unë kam thënë që plisi, e shqiptar, ti u ove ke Krishti, edhe Krishti do dali, ke bërë namin ti, edhe Krishti do dali, që është nga mbeteja... Po më nga të rëndë dikë tjetër, mos për nga të rëndë, inxinier, mos për nga të rëndë, inxinier, mos për nga të rëndë, lutam. Është gjyëtarja të Uta Toska. Po e di pra në që. Po ata gjyëtari që në ta? Ata du që përmenda unë tarës? Ndjes, ingjënjerë, të lutam. Po t'i gjo, mos e nga tronë në një të Uta tjetër. Mos e nga tronë në një të Uta tjetër. Me të Uta Toska. O djali mirë. Shua, unë të erë, lartë diska që erë. Që të erë, në njësën. Po t'i gjo, që... Edhe ata dy që të përmenda unë, edhe një zetë të tjerë albanologjisë. Ama vetëm mos më ikni se do mbëjni i dyti në radhë që më ikën nga programi edhe pastaj do bëhet skandal. Nuk t'i iki. Edhe ata që të përmenda unë, 20 gjyqtarë, apo dy të përmenda, janë të dy inxhinierë. Dhe si punë të dy inxhinierëve janë 18 të tjerë albanologjisë, nuk janë filologë, nuk janë gjyqtarë, po janë inxhinierë. Se vetëm inxhinieri di të bëjë kujdesimin e faktit. Nuk e pëndot. Është duke autentifikuar vetëm, meqenëse është inxhinier i takon të merret me gjusi. E dëgjua çfarë ju tha Teuta? Inxhinier, e dëgjua çfarë ju tha Teuta? Nuk di ta bësh. Po të paktën. Pra nuk jam inxhinier dhe s'ta bëj. Kjo është ideja fjalore. Kupton? Jo e vërtet. Pritet me të qeshura. Kam mbaruar me pesa. E dyta pritet me kundërshtime në fazën e tretë. Pranohet e vërteta. Fazën e parë do qeshesh, do gajasesh, dhe është normale dhe nuk përzitem. Sepse kështu është rregull, është ligj absolut. Po pra, e vërteta kur duhet që gjua shqipe ti parake. Teuta nuk të thaj që Teuta të thaj që nuk e ke të mbështetur në një kërkim shkencor dhe FTFTIK është onomatope bashkuar me olje. Pra, nuk mund të thuash që është e indishtes për sa kohë që thjesht qëndron në shprehi. E para, po prit, e para të thash është i shkollë. Dhe thotë që këtë gjë e përdor, dakord. Pra, hedh bazën. Po jo, do të dëgjosh pra pak të ta përfundoj se më duket që më dole fare nga diskutime. Pra, që ju e përdorni këtë element, e përdorni patriotizmin e shqiptarëve, pra këtë element dhe këtë besim, sepse ata vazhdo. Juve, jo ti si gazetar, po zonja Teut, i ka quajtur rilindasit, i ka quajtur folklorist. Sepse populli ishte ignorant. Duket se më ngatëron. Unë nuk jam studiuese e motrave që jazi. Do të thonë ato janë heroinat e mia. Çfarë mund të quajë un folklorist ata? Pra, këta nuk e kanë bërë heroin lindasin. Unë unë aty mendoj. Bëni dhe ju me ne sot. Çu bëni dhe ju me ne kanalin, më ngatruar me diçka tjetër. Do kujton po them që një shkollë e Arbreshe nga Kamarda deri ke Ironin Derada, 200 vjet shkollë, thotë që gjuha shqipe lidh gjuhën latine dhe romake, ampani dhe gjuhën helene, e lidh me indishtën. Biletot e është edhe proto-indishtën. E thotë një shkollë 200 vjetë, nuk e unë ditë mbletë fakte, nuk mere me gjuhën, që jam gjuhëtar, po që ti mbletë fakte që jam mbletë. Pa të mos mere me gjuhën, në lejot me remine. Se dita bëj mirë, të dita bëj mirë, ta shqipë është doni ju. S'ka bërë në parë. Jo, unë doja të vazhdoja me shumë qef, po unë kam ekspertin Hasho që më pret në studio jashtë dhe... Nuk e konsumuam ashtu si që duhet, ndoshta këtë bisedë, do të ritakojmë edhe një herë tjetër. Unë, me zotin Sazan, nuk bashkëbisedoj dot, se nuk kuptohemi dot, do më thëmë. Për ta mbyllur, se duat ju lë dhe ju fjallin, ju foljot edhe ndoshta më pak. Do më thëmë,
Unë me Rigersin, ne takojemi këtu, do takojemi jashtë, do takojemi përsëri këtu dhe jemi në fund të ditës jemi edhe miq për te tryezës. A jeni miq ju dhe zjeni këtu? Jo, jo, kur them miq nuk është ne bëm një bisedë, po jemi në demokraci. Gjithë se cili ka të drejtën e ti të shprehet dhe nëse ka një mendim për diçka, tani ne këtu nuk jemi në komunizm. Që ai shkruan diçka edhe unë diçka për analfabetizmin, absolutisht. Me ndërhyrjen e zotit inxhinier që merret me... Keni një propozim se si mundet që zvoglojmë ne numrin e analfabetëve funksionale dhe këtyre analfabetëve që sot Censi ka publikuar? Ndryshimi i teksteve shkollore është gjë shumë e rëndësishme. Ndryshimet e teksteve në metodologjinë e mësimit të gjuhës shqipe. Është shumë e rëndësishme dhe kjo. Tashmë një pjesë e madhe gjuhëtarëve kanë thënë që kjo lloj mënyre se si tekstet janë ka dështuar, duhet të kemi ndryshim në tekste. Pra do shkojmë të zgjidhim çështjen ashtu si është. Përmirësim i cilësisë së mësimdhënies në klasë, që do të thotë kualifikimi i mësuesve. Domethënë sepse nëse ti do të ndryshosh tekstet, duhet të ndryshosh edhe mënyrën si jepet mësimi në klasë, sepse ca kohë përpara bëre reforma dhe mësuesi i letërsisë që kishte kaq vite, i u desh të jepte edhe gjuhën dhe si e mësoi ai. Kështu që besoj ndryshimi i teksteve dhe sigurisht është edhe një mënyrë se si do ta them këtë gjë, se ndoshta edhe Rigelsit mund t'i pëlqej. Kur partitë politike që vinë në pushtet të heqin dorë nga punësimi i njerëzve, shkolla do të përmirësohet. Që do të thotë se nëse njerëzit do të punësohen për shkak të shkollimit dhe të njohurive që merret në shkollë, do të shikoni se si do të shëndoshet shoqëria shqiptare. Por këtu nëse të punëson politika, pse duhet të mësojë në shkollë? Është qartë, po. Qëndron.